Ndalohet nga policia Life Bart Spahia, nuk zbret nga makina. Është ndaluar Life ish deputeti Partisë Demokratike Bart Spahia. Spahia ishte i ftuar në një lidhje të drejtë për drejtë me një emision televiziv, në momentin që ish deputeti tenton të futet në ambientet e televizionit, dy police ndalojnë në derë. Ai nuk zbret nga makina dhe shprehet se ky ndalim është bërë me urdhër të ballës. Më pas Spahia debaton me Tauland Ballën, i cili gjithashtu ndodhet aty në ato momente dhe i thotë se duhet të ishte në Shkodër. Më pas Bart Spahia shoqërohet për në komisariat.